Për ata që nuk e njohin. Ka zemër të mirë shumë. Kaosi i ri në PD Flamur dhe kush kërkon kokën e Flamur Nogës. Tani trosh mua beti, vlla. Ti themi gjëra trosh, e di që zoti zgjatë shumë të kjo pjesë, po me që u da pra qefë dhe pjesë e parë, lash një orë, më rrive ti me mua 10 minuta këtu. Ore, është e vërtet kjo apo janë gjithë thashe theme që ky Saliani, Ervin Saliani, që ka filluar televizin e re në PD, kërkon vendin tënd, vlla. Se pashë për portale dje që të iki noka, 100 peka njeriu juaj që e keni juve, doli tha Flamuri të hapi Crown. Kush po të lufton? Kush kërkon kokën tënde Flamuri? Mund të më thuash, mos është doktori mbrapa dhe rezdim që ka thënë këtyre tani. Unë se ja them Flamuri se e kam xham, po turi unë juve. Do të sqaroj një gjë. Si është puna, valla? Do të sqaroj një gjë. Po prit, janë 3 elemente. Janë 2 elemente. Nga njëra anë, duket sikur ky tipi që shikon ti këtu në studio. Ti je aty më duket? Po. Po ti je me këmishë të bardhë, po. I jep dorëheqjen, i jep pa QR kodin e tjo? I jep dorëheqjen Flamur, ke shkatruar partinë ton. Tonët lartë me Salianin dhe Nogën. Është e vërtet kjo gjë? Është e vërtet, ka ndodhur. O le të themi gjëra, mos bërive ju, bëni transparent. Po të bëj transparent. S'është edhe pa që ka sherrë brenda partisë. Unë jam njëri që unë jam tërësisht transparent. Çka ka ndodhur? Njëfe di që unë transparent në masën 100%, nuk kam asnjë gjë të fshehtë. Tani, dhe para se të më japësh një përgjigje, Po. më thuash se është e vërtet kjo përplasje me Salianin apo jo, kemi edhe një foto tjetër të Salianit dhe më thuash se më ke një gjan. Se më ke një gjan nga këto personazhet ndërkombëtari, pa parë. Nxirret pak le dio. Kush një gjan Saliani këtu te kjo foto, është në flash. E gjen dot? Jo, se gjen dot. Zërbe, shikoj më mënyra se si ecën. Si e mban dorën kështu edhe si shikon. Se shkon në mendje? S'po më shkon në mendje. Po ta them unë? Me mba thuaj. Mr. Binit. Është identik më bu shikoje. Leti tani do gjesh i foto Mr. Binit vlak. Po e dua kështu në profil. Do shohësh vetë dora dhe mënyra dhe këmba si e mban, është komplet Mr. Bin. Per. Ky do të bëhet kryetari i Partisë Demokratike, valla. Tani kërkon një vendin tënd, me sa dëgjova unë, do t'i zëj vendin dhe Berishës. Ka nga mbrapa një media që pretendon të jetë e madhe, por në fakt është një vrim në ujë, nuk ka rëndësi, është një diare, por çon si ka, nuk është vetëm në këtë luftë. Ka para nga mbrapa, kuptimi para, kanë sponsorizim. A këtu është shumë unë i di historisë se kam informacione të brendshme të forta, valla. Po nuk flas më shumë se unë jam njëri që s'mbahem që sunoj njerëzit shumë me maksimumi ngacmoj pak po kaq. Pra, ky Mr. Bin i shikon ti kështu, valla, sado qesharak mund të duket, me flokë të mbjella me këto, ky ka një ambicie të tmerrshme. Ambicia e këtij është e paparë, valla. Është e paimagjinueshme. Ky ka ambicie të paimagjinueshme, valla. Kur tani Flamur, valla, unë do të kuptoj. Ky kërkon kokën tënde dhe pastaj më mjet ti edhe kokën e Berishës, apo si është e vërtetë, valla? Tani, se çfarë kërkon zotëria është çështja e tij dhe për mua nuk përbën asnjë problem, as për partinë. Fal, do ta them. Është kthyer në Partinë Demokratike, i është hapur dera dhe është sot në kryesi i kooptuar antarkryesie dhe jo i zgjedhur. Se gjasme një rikequ që bëri atë burgur. Si koptuar së është i zgjedhur. Unë për vete një pozicion të falur nuk do ta merrja kurrë. Se kjo e pozicion i falur i kooptuar. Jo me vot. Me vot, po s'është me vot, unë s'kam pranuar kurrë të marrë asgjë jashtë votës. Nëse. Por ka një gjë. Për sa kohë do fliste në institucione, do ngritë zërin, do ngritë shqetësimet. A i thotë që kanë folur? Fal, jo. Ja, nga dita e parë që ka në kryesi tani, deri sot, deri në përmbrëm, kur bëm mbledhjen e fundit, ka thënë vetëm një gjë. Unë jam për protestë. Ka që këte e ka thënë dhe nuk e mohoj. Sepse në PD, çdo gjë regjistrohet audio dhe me shkrim, po. I keni të regjistrime me audio? Po, çdo mbledhje. Po, çdo mbledhje. Po ato nuk i keni për publikun ato? Jo, por nuk do të hy. Pra, po qese... Që ka thënë vetëm ka që unë jam për protest? Në gjithë periudhën që u ka dalë, ka thënë vetëm këtë. Kur Berisha foli në një mbledhje kryesie që duhen organizuar protesta, tha unë jam për protest. Këtë e ka thënë. S'ka thënë asgjë tjetër? Asgjë tjetër. Tani ky është gjithë problemi çani. Po këto tonet e larta që doli që tregova të lajmin unë. Është e vërtetë apo jo? Deri atë ditë, deri para 2 ditësh. Tani ti zotëri ke drejt dalish jashtë institucioneve, në momentin që në institucionet të partisë tënde nuk dëgjohesh. Flet, nuk të konsideron po kur ti s'ke fol asnjëherë. Ti s'ke ngrit asnjë shqetësim. Pa prit masi ditë bukur,
del jashtë institucioneve dhe ju Po kjo thua... kuptohet që është projekt më burë tani. Pra po. Po si bijem ka i gjatë, Atëherë, është projekt. Po projekt, po patjetër që është projekt të burë. Atëherë, po themi gjë, agendat private dhe projektet private nuk kanë lidhje me Partinë Demokratike dhe s'do të kenë asnjë lidhje me Partinë Demokratike. Por flamur, pyetja ime është e thjeshtë, valla. Këtë e kuptoj unë. Berisha, valla. Është me ty apo është me atë, valla? Kjo është pyetja. Jam duke ta sqaruar. Pra, agenda e tij private nuk ka lidhje dhe s'do të ketë asnjë lidhje me Partinë Demokratike. Sot, për shembull, Di ishte në Gjirokastër. jo, para 3 ditësh. Sot, për shembull, në Elbasan. Më vjen keq ta them, Ishte në Elbasan sot? po, por duke përjashtuar punëtorët e një ndërmarrje private që ishin aty, duke përjashtuar edhe një kryetar grup seksioni dhe ish deputetin Qani Gjafa, shumica aty ishin të urdhëruar nga Sueli. S'kishin lidhje me PD-n. Në cili Suel? Suel Qela. Sot aktivitetin ja organizoi Suel Qela. Tani këtu kjo Me gjë këtë sigur ti këtë? 100%. Ja kam thënë Kush është Suel Qela? Kush është Suel Qela? Është kreu i kartelit Qela në Elbasanit. Ja kam thënë në mbledhje. Ti po shkon, do shkosh në një takim që do të organizoj kreu i kartelit Qela. Sikundërse i kam thënë, ju jeni lidhje e fort miqësore dhe keni mrapa Ergy Sagasin. Se a e din. Tani këtu Ergy Sagasi dhe Suel Qela nuk mund të kenë kur dritare të hapur në Partinë Demokratike. Ata s'mund t'i lidh kur gjë me këtë parti. Po në qoftë se këto të gjitha, se Atë, këto kjo që thua ti janë akuzat e rënda, valla. Këto janë agendat private Si që vazhdon- nuk kanë lidhje me Po, Partinë Demokratike. Po të jetë kjo që thua ti, po të jetë vërtet dhe i thua ti. këto- Normalisht, këto- si mund të jetë vazhdoj ky njeri tjetër komand kryesi, pra normalisht duhet përjashtohet. Zotri, kryesia. Ti je sekretari i përgjithshëm. Zotri, ai, Fakti që ai- ai ishte akoma atje tregon që sqaroj unë, ka i problem ai- këtu flamur. me fakt, me organizimin që i ka bërë Suel Qela sot, ai automatikisht është vetë përjashtuar. Automatikisht, po, nuk ka më. Shiko, PD-ja... Por ja ka vendim apo jo? Lutem, prit. Nuk ka vendim për përjashtimin e tij. Prit. PD-ja ka një vit kuqe. Vija kuqe e PD-s është krimi organizuar, korrupsioni dhe kartelet. Këtu është vija kuqe. Ai sot ka shkuar në një aktivitet të organizuar nga... Ka gjë historia. E keni të konfirmuar ju këto? Ja kam thënë, sy, dhe unë i di, Andi Mejma, për shembull, është koordinatori i Suel Qelës. Ka punuar për Saramilen. Po, mos përmend edhe emra të tjerë që i kam këtu. Është të sigurt janë, të sigurt ato. Këto që po ta them unë, po. Këto që po ta them unë, po. Po më një sekond tani, sepse çfarë interesi ka ky zoti Saliani, Ervin Saliani, që ti bëj hapur këto gjëra, se ai nëse këtë ka projekt, ai s'do të luante hapur kështu si thua ti. Mos kjo nuk më ri pak. Tu duhet pyetur ai, unë po tregoj çfarë ka ndodhur sot, kush e organizuar dhe si është organizuar. Kaq edhe nuk hy më shumë. Ja shive Mr. Bini që më the nuk i ngjan shive. I shikon? Është identik për fort. Tani, Personazhi i madh Mr. Bini shumë pyeta. Tani kjo është. Dhe këtu mbaron. Sikundërse, mund të them, është normale, unë jam në parti, sekretari i përgjithshëm i Partie Demokratike. Unë pranoj çdo zë i cili kritikon mua, kritikon tjetrin. Ka zë që kërkon largimin tim, po ka institucione, ka vot Partia Demokratike. E di. Ka institucione, në ushtrojë rregulla. Unë kam pyetje vota, po. Këtë, pra, qëndrimin tënd, dhe ndoshta jo vetëm tëndin, për zotin Saliani e mora vesh. Po. Problemi është, pse të bie Qimpeka, që është televizioni tuaj? Po, Arjan. Po. Tani, inatet personale se ndale as kujto. Pse me ka personale Qimpeka? Inatet personale se ndale kur kujto. Po pse më televizion e vete ka jetë? Më fal. Çdo njeri ka gojën e vet, tash themi gjon. Jo, mi gojën e vete ka. Fal lutem. Inatet personale nuk janë ndale kujt. Po un kam një gjë, Çani. Un jam rritur në betejë politike. Misioni im është të shërbej demokratit dhe të luftoj për qytetarët. Po zotëri mbrapa çimit. Do ta sqaroj. Do ta sqaroj. Mos është ai vëlla. Do ta sqaroj. Un jam rritur në betejë politike. Un nuk jam rritur me gjethet dafine, me freskën e gjethet dafine. Qartë, e di, asë të shima të gjë. Dhe un kam një mision në këtë punë, në këtë politikë. Misioni im është të bëj gjithçka që në këtë parti, për të ngritur këtë parti dhe për të rikthyer votën e lirë në këtë vend. Ky është mision dhe për të rrëzuar regjimin e narkosit që Shqipëria kthehet në demokraci. Kaq kam unë mision. Por unë në këtë rrugtimin tim nuk kam ndërmend të merren me çdo njeri që
bërtet këtej apo bërtet andej. Unë respektoj dhe vlerësoj çdo zë të demokratëve që janë të zhgënjur dhe të mërzitur, çdo kritik të tyre, respektoj dhe vlerësoj çdo zë që adresohet përgjegjësi, sepse shiko, tani ka një gjë, unë jam sekretari i përgjithshëm i partisë. Unë administroj dhe menaxhoj këtë parti. Dhe pasigurisht që gjithë barën e mbaj unë për të përgjegjësive për këtë. Por, kur kërkesat pastaj, zërave opozitar dhe kritik të opozitës, ju bashkohet edhe kori i narkosit dhe i qeverisë, pastaj aty... Më vjen mesazh, thotë, më falë zoti Noka, thotë, po që në 13 shkurt 91 nuk ka vot në PD, thotë. Vot në PD, zotërisë tuaj ka patur dhe ka ngatruar me PS-n. Ka vot në PD, po gjithmonë doktori ishte. Jo, e ka ngatruar me PS-n. Sepse ka 13 vjet ka PS-ja që nuk bën zgjedhje vetëm me emrime dhe ka mbyll, po në PD ka vot në mënyrë të rregullt në çdo proces. Dhe është e vetmja forcë demokratike, e vetmja forcë në Shqipëri që është tërësisht demokratike dhe që ka respekton votin liber. Kështu që kjo është. Jo, Arjanin, ju më pyetet. Jo, të pyeta vetëm këtë gjë. Ti thua që Impeka ka personale, nuk ka direktiv nga lartë. Po ta them unë. Sinqerisht atë. Tani ka që se sy të bëj debat. Me doktorin si ke marrëdhënie të flamur? Të shkëlqyera. Dhe në fakt unë nuk e marrin dot doktorin të shesi ty. Të ta them unë ty. Qëse ka njëri që nuk shet dot doktorin e tillë. Atë ju themi gjë unë? Po e bëri atë gaf doktorin të mërzitem shumë, sepse unë jam, shiko. Atë ju themi gjë unë përballë Flamur Nokës dhe tipi tjetër që pat Mr. Dini, unë do zgjidhja 100 Flamur Nokë me sy mbyllur vëlla, çu të kuptohemi, ë. Për integritetin e politikës. Tash do të gjithë atyrat janë lololo, po nuk di doktori ç'do bëj. Ta them unë. Unë po të isha votues vëlla, do të votoj aty patjetër. Midis Mr. Binit dhe teje, votoj aty. Doktori ka caktuar agjenda e zotërisë është private, nuk ka dhe nuk do të ketë lidhje me PD-n. Kaq është, mbaroj. Po për jashtim doktori nuk bën sepse e ka tabu. Sot tregoj që ka pak më shumë thellësi se sa private, sepse është Suel Qela mrapa. E para. Jo, këtë e thua ti se nuk e di. Kaq. Dgjoj Arjani, unë kam një pyetje, i keni marrë mirë masat për të punë sepse të thash, ai është projekt që nuk është vetëm. Përdesa ka këto mbështetje që thua ti nga mbrapa, i do thotë shumë para. Po, pa diskutim. Më fal. Ka një media që mendon se bën shumë zhurmë, edhe pse unë e di shumë mirë që në fakt është vetëm tallava, nuk bën asnjë zhurmë, është diare nga niveli nga lart deri poshtë. Vlla, e keni menduar mirë se do mirëni rrufet e këtyre fuqive të mëdha. Të të bëj një sqarim? Të lutem, të tregoj në raport me mua, me raportin tim me doktorin. Unë jam aty për që në themelimin e kësaj partije. Kam patur marrëdhënie të shkëlqyera me Sali Berishën gjatë gjithë jetës time politike. Ditën që kam nisur kam dalë i pari, ditën e parë që kam dalë për rithemelimin, i kam thënë një gjë. Unë jam këtu zëri i parë dhe i vetëm atë natë, dhe pastaj u bashkan gjithë në kolegët mi. Kjo është merit që sa e që njeri, vla. Sepse, në kodë më të vështire ke qëndruar pa. Sepse, unë besoj të kju, sepse e di që ajo në ngratë nuk ka lidhe me asi fakt dhe provë, po është e gjitha lobim politik, ja kam thënë dhe kam thënë e media. E di që kjo në ngratë ka një synim kapjen peng të partijës demokratike, dhe bëhet nga George Soros dhe Deep State i ti, ja kam thënë që me 9 shtatore, kam thënë në televizor unë. Dhe unë do t'jem me ty për dignitet dhe për të shpëtuar PD-n, krahun tonë, sepse do hynim me shpëtu PD-n. PD-ja ishte marrë peng nga Soros dhe nga Edi Rama. Dhe mu më kënë krah, kur ka mbaruar procesi i rithemelimit, kur ka mbaruar i gjithi dhe është zgjedhur kryetari i Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha, maj, i kam shkuar në zyre dhe i kam thënë, unë mendoj, bëra maksimumin tim, organizova, drejtova gjithë procesin. Mendoj të jap dorëheqjen. Emrin tim, dorëheqjen tim e ke këtu, me 30 maj të 2022. Tani në shumë jemi? Ta mbaroj. Dhe, ja kam thënë dhe tjetrën, dorëheqja ime rri aty sa herë të ketë nevojë kjo parti. Kur i afektë para sa kohësh? Me 30 maj të 2022. Para 3 vjetësh. Prit, pa. Aty e ke, pse? Unë nuk jam këtu për Flamur Nokën. Unë nuk jam këtu për veten time. Unë kam hyrë në këtë betejë, kam riskuar kokën dhe familjen time, se e dija që narkosi rrezikon, e dija që edhe Deep State-i në atë kohë i Sorosit. Tani më thuaj, çfarë bësh tani? Prit ta mbaroj. I dija të gjitha dhe kam hyrë sepse doja t'i dilja Zot
PD-s dhe demokratëve se mëdhimëset se kam qenë që ditë e para aty. Tani, ku është çështja? Prap kjo qëndron. Sali Berisha. Në qoftë se thot ty që Flamur të lutem, E ka, marrëdhënia ime me të është e fantastike e shkëlqyer. Sali Berisha, në momentin që do të kërkoj ty do të ketë nevojë, që ti të hapësh krahun. Sali Berisha do të ketë nevojë, dhe kjo absolutisht Flamur Noka, por Flamur Noka nuk ik se e kërkon agenda jashtëpartiake. Flamur Noka nuk ik se e kërkon edhe Pra ti ikën vetëm po të kërkoj doktori. Prit, jo, ta sqaroj. Nuk ik, pse unë jam ty jam me mision. Unë tashmë nuk jam thjesht me detyrë i dashur Çani. Unë jam me mision. E kuptova. Dhe misioni im është të luftoj për demokratët, e thjesht dhe të varfër. E kuptova. Atje, dhe jo ata që gryhen me Gysa Gasin dhe me Suel Qelën në luks edhe në miliarda. Jo, unë jam për qytetarin e thjesht, për demokratën e thjesht, jam për kauzat madhore të këtij vendi, për demokracinë, për të kthyer votin lirë dhe pluralizmin. Jam dakord me. Dhe për ta ndaluar këtë vend nga rrënimi dhe Nëse kërkonte doktori miqësisht dhe për konjunkturë, do jepi dorëqen apo jo? Unë po ta them, po ma thuaj trosh pra. Unë ja kam lënë, ja ke ofruar ti dhe e kam lënë që aty. Por nëse kërkon ai mo, ikën me qenvetje apo ikën pa qenvetje? Jo, më qenvetje unë me Sali Berishën nuk mund. Asnjë në botë. Harroj atë punë. Pra unë iki. Të po të kërkoj doktori, pa të tjerë të mora vesh që nuk ikën doktori. Po ta sqaroj. Po s'flasim për doktorin dhe e mbyllim këtu Flamur. Është e thjeshtë, ma the pjesën tjetër. Çani është shumë e thjeshtë. Po të kërkoj doktorin, ikën vlla. Pa as më të voglin diskutim, kam patur gjithë jetën. Nuk i kërkon as arsye sepse. Jo, kam patur gjithë një parim. Unë. Besnik i papare. Jo, kam patur gjithë jetën një parim. Që lideri ka të drejtën të zgjedhë bashkëpunëtorin e vet. Jam dakord me ty. Dhe unë këtu, këta që mundohen të imponohen, je brillant, bla lere. Këto që mundohen të imponohen. Tani ke thënë një perla, mos vazhdo më lere. Po do ta sqaroj, këta që lideri ka drejtën të zgjedhë mbaj bashkëpunëtorin e vet. Pik, ka marrë fund ai muhabet. Po, këtu bijem dakord, pik mbaroj. Kur unë i kam thënë që ke dorëgjën time gati dhe shiko rregulloje kur librat, më ka thënë kandido aty. Kandido aty. Unë vazhdimisht i kam thënë. Sa shanse tani? Sa risk ka që të... Unë jam i vetmi njeri në atë parti që vazhdimisht i kam thënë. Ka nevojë për ashtu, dorëheqja ime është aty. E kam thënë vazhdimisht. Misionin tënd do ta vazhdosh. Pra, kjo është dhe unë po jam i hapur nesër. Vota. Por një gjë po të them. Dhe i them çdo demokrati sot në gjithë Shqipërinë. Dhe kjo është e fundit, no. Po. Vati ora 11:30, kemi një orë e gjysmë. I them çdo demokratë në gjithë Shqipërinë. Kjo është hera e fundit që Ramsi që ke qef ta thuash ti? Jo kam qef, jo. Po. Ramsesi, Perandori, Faraoni. Unë i them Ramaduro me i do ta thuash. Ti i thua Ramaduro, interesante është ajo. Kjo është hera e fundit që Ramaduro po sulmon Partinë Demokratike për ta marrë. Nga brenda. Po sulmon për ta, edhe atë me bravën e mori nga brenda. Patjetër, nga brenda. Pra, po e sulmon për ta marrë. Pse është edhe fundit? Sepse do të ketë më shans, sepse po i vjen fundi. Dhe prandaj ka përqendruar gjitha bateritë me gjitha format dhe mënyrat. Pra ti sot deklaron me plot gojë dhe me plot bindje që Saliani nuk është gjithë se një projekt në fakt i pushtetit? Është një projekt që jashtë PD-s, që me hije të rënda, sidomos nga dita e sotme, për agenda jashtë partisë tuaj. Ishte kënaqësi isha me Flamur Nokën, zonja Zotërin, ne bashkëtakohemi, falënderit Flamur. Dhe jo vetëm ai, është ata e zonja që e nisi, që u etiketua si Nora e Kelmendit dhe u katandis Nora e Topit që sulmon me top PD-n. Janë bashkë. E ke fjanë për sumën? Nora e To e nisi si Nora e Kelmendit dhe u katandis Nora e Topit që sulmon me top PD-n. Me top, e ke përsi sulm me top? Po. Më thanë që kishte atës, dhe Ramsin, dhe të sjarojmë duke. Kishte Ramsin e emision? Pra, kjo është agent jashtë PD-s. Këtë kam detyrë të jasëroj çdo qytetar shqiptar dhe çdo demokrat. Po, kjo Ramsi kjo është përdor, o Flamur. Përdeja ka institucionit, do diskutohet, do analizohet, do mbajnë përgjegjësi të gjithë, kush ka përgjegjësi, është proces, por agenda jashtë PD-s doli mesazh, ishte i qartë mesazhi jot, dëgjoj. Pe fundit fare, çfarë talenti ka ky Ramsi për të përdorur si kështu dhe pastaj hedh si i shtrydh dhe pastaj hedh si plera këta mediatikët. Historia jo vetëm mundësi më po. Edhe qeverinë.
Ata po e po, mu them dhe këta mo. Dhe ta tjerë i merë dhe i përdojnë më të babarë. Mba me një gjë nga Flamur Nogo. Talenti madh shumë. Ne jemi paka shumë moshatarë me 2 vjet e pak diferencë. Mba me një gjë nga unë. Kur i vendos vetes një çmim, nuk ka gjë më të rëndë në jetë për një njeri se sa kur do i vendos vetes çmim. Po i vendose vetes çmim, miku im. Ti jep drejt jetës të shes, jep drejt të blej, jep drejt të përdor, jep drejt të keq përdor, jep drejt të hedh kur doj pastaj. Njerëzit e lirë nuk i vjen kurrë çmim vetes vet. Sigurisht që mund të je vetëm dakord me këtë që sapo the, sepse kështu janë vetë. Do të thonë, të paktën po i vuret çmimi dhe mund të jetë tmerësisht i lartë që mos afrohet njëri. Je dakord me mua? Për mua njerëzit me dinjitet dhe s'do të kenë çmim fare thonë. nuk do t'i vjen. Dakord. Debat i hapur është. Mi kisha në Flamur Nogo në një bisedë 8-8 për qefin tim, për e të parë ishte Noka në studion time, besoj Një kënaqësi veçantë për mua. Faleminderit Flamur dhe për mua, besoj kënaqet sot me Flamur Nogo, pat një Flamur që nuk e njifnit, a? Thashë ta kemi vetëm Flamurin. Ne bashkë takohemi nesër, në mos gaboj, se ecë me vesh me gjithë kancera e vin vërdall. Asnjëherë nuk duhet të themi se ç'o bëjmë nesër, apo jo Flamur se di doktorje. Do të jemi të kujdesshëm apo jo. Të gdhihemi një herë, të gdhihemi. Po, vetëm Sot si jemi. një gjë dim që do jemi aty, do luftojmë të jemi për të bërë betejë, Në qoftë do jemi. nëse do jemi. Dhe në qoftë do jemi, nesër jam me zotin Agron Sheaj nga partia Mundësia zonja Zotrinj. Në një bisedë 8-8, qoftë nuk ndoft në një. Tani më lejo të bëj thirrje nga Jo thirrje. thirrje për datën për protestën e ditës së hënë, Jo. 18 para qeverisë Narkosit. Çdo qytetar shqiptar është Po të koha. hënën e keni ju çdo të hënë dhe e di njerëzit. Tani protesta do jetë për masa më të mëdha ditën e Në hënë. datë 22 thotë? Datë 22. Ah, dhjetor, po. Kështu që i bëjmë thirrje. Po po Adriatikut, nuk do i bashkoheni? Ne Ajri atje çdo ditë natë shkret. jemi gati të bashkohemi me çdo zë aktor dhe faktor opozitar vetëm që të përballemi të rrëzojmë. Ja keni propozuar se ai kemi ai propozuar bëri dhe ja thirrje. propozojmë të gjithë. Jo, ai bëri thirrje, hiqni logon, tha lejeni në shtëpi të hajdeni tha. I bëri thirrje i PD-s. Tani po I bëri 10 thirrje dëgjova unë ishte live. Tha, hiqeni logon, unë kam marrë jo me logon time këtu, tha. Të heqin logon dhe ata, tha, të Partisë Demokratike dhe janë të mirëseardhur të bashkohemi, tha. E thaj. Po pra prit. Më shumë se kaq çfarë thot tani. Çani jam dakord. Edhe për mua mire ka mos veni me logon e partisë, veni si qytetar. Po do prit një sekond. E përshëndes me që e përshëndes atë nisëm. Ajo është nisëm qytetare që tregon kurajo pa fare. Kurajo të paparë. Bravo. Dhe unë e përshëndes. Unë tha se ishte plan B, po ishte shumë Ja pra, termine. ky zotria që ma nxorë ti çfarë, pse nuk mori një nisëm të tillë kur do, por ditën që ishte dita që filloi një farë dita që filloi procesi ndaj Belinës dhe Ramës, ky doli Projekti papar. projekti papar. problemi projekti. Spinin dyri. Pse s'shkoj atje si Adriatik Llapaj? Çfarë si Adriatik Llapaj atje? Do të merrte dhe do ta shifte se do kishte edhe mbështetje, do kishte edhe suport, do kishte. Unë nuk e di çdo bëni ju atje, në qoftë se ai projekt, se s'është individ vetëm. Është projekt që është i shtyrë dhe nga sumrat dhe nga të gjitha këto. Qoftë se ai vazhdon të jetë në kryesi, të hyjnë të dalë atje, ai do ju ngri nga brenda. Këtë të jeni të qartë. Të thuash Arjan, nuk ka punën të ketë ngritur doktorin deri tani. Arjan, ka vun griko dhe nuk i bën gjë. Ka investuar George Soros, ka investuar qeveria e Edi Ramës, Narkosi, dhe nuk kanë arrit as tash bëjnë, as ta marrin, harroje. Vetëm se doktori ka një gjë vëlla. Doktori, ndryshe nga ç'mendojnë, është tmerësisht tolerant, nuk është diktator fare, sepse diktator do ishim këtu ku jemi sot. Do kishte haruar Është shumë tolerant. Dhe çfarë bën? E lë luftën të fillojë brenda atje, dhe pastaj e nxjerrin jena edhe nga shtëpia. Detyroi doktorit të luftojë me vite për të rikthyer në shtëpinë e vet. Tani po vazhdo të bëj këtë punë më doktorit i Flamur nuk ka më kohë se dhe u plak. Puna është tani vëllai që nga gabimet nxjerrim si njeriu. Tani o e mbani brenda dhe jepni postin, jepi ti postin tënd vëlla me që do fillim atë, ose vëlla nuk ka kështu për këto parti. Prandaj Ramsi ishte i fortë vëlla. E ka bërë partinë e parë njeri të flasi. Ç'do me thënë kjo? Nuk ka parti të bëjnë lollora kështu. E nis si reformatori PD-s dhe përfundonte i karrige është fatkeqësi po le tash mos harxojmë shumë kohë. Dakor, unë e thash. Harxojmë shumë kohë. Unë e thash vëlla. Faleminderit. Ju bëni tuajën. Faleminderit. Unë nga eksperienca e them. Zotin takohemi nesër në orën